jemi mbledh këtu tokë së bashku të gjithë, që me e kujtu 116 rënët vlezrit e motra tona të studimes të vrom prej shtetit të Serbisë. Kjo ishte njëra prej masakra më të mëdhaja në Kosovë. E me të tila masakra kanë qenë të mbushura vitet 1998 dhe 1999, e të gjitha këtu janë aktet e gjenocidit që i ka kry Serbia në Kosovë, mbi popullin tonë. Kur të shihet se shumica prej të vrombëve e të ekzekutuarve kanë qenë civil të pambrojtën, civil të parmatosën, duke përfshirë edhe gratë edhe fëmijët, kuptohet ma qartë se cili ka qenë qëllimi i vërtet i Serbisë. Qëllimi i këtij gjenocidi ishte me na zhduk dhe me na shfaros. Sepse kjo ndodhi vetëm pse i përkasim popullit shqiptar. Me na çrënjos prej tokave ku kanë lindë, ku kanë jetu stërgjyshërit tonë e ku vazhdojnë me jetu fëmijët tonë. Serbia të gjitha këto krime i ka planifiku, i ka organizu, i ka ekzekutu dhe plagët tona janë ende të hapura. Janë të hapura sepse dhimbja për humbjen dhe për vrasjen e më të dashurve tonë nuk kalon kur. Ne i kemi plak të hapura sepse ende mira familje as nuk e din se ku ndodhen trupat e më të dashurve të tyre. Po se cili prej nesh e din që ata ndodhen Serbi. E Serbia jo vetëm që nuk pëndryshon, e jo vetëm që nuk po jep llogari për gjitha këto krime mizore që i ka bërë, por unë po mendoj që krimi po vazhdon edhe sot e kësaj dite. Se ne gjithë e dim që krimineli që nuk pendohet për krimin e vetë, ajo është i gatshëm me përsërit krimin që e ka bërë. Kështu që ne si shtetë, si Kosovë, gjithmonë do të jemi të gatshëm dhe vazhdojmë të jemi të gatshëm për një Serbi të tillë. Ne gjithë do t'i bashkojmë forcat për me kërku drejtësi, për gjenocidin, për vrasjet që na ka ndodhë, sepse Serbia në Kosovë i ka kryer të gjitha krimet e mundshme të luftës. E nëse e shihni se sa vetë janë dëndëshku prej Serbisë, kjo është e pafalshme dhe e papranushme. Një grusht i njerëzve janë dënu prej Serbisë, kurse neve na i kanë mbi 12.000 qytetarë. Prandaj gjithmonë do të kërkojmë drejtësi, kur nuk do të ndalemi, derisa drejtësia të vijë në vend. Lavdi dëshmorëve të kombit që e dhanë jetën për Kosovën, lavdi martirëve të studimes dhe martirëve gjithë Kosovës që e dhanë jetën që fëmijët tonë të jetojnë të lirë.